jemi me video në tjetër të radhës dhe kjo video do flasim rreth temës lejo marketin të bëjë atë që marketi do të bëj. Pra është një tem që duhet të rajtuar shkaku që shdo të kur ose është para një trektie, vendosi se një trektie, ose është në një trektie, Uh, mundohet të bëj skenare në mendjen e tij ose të bëj veprime që ë uh, në mbi 90% rasteve e nxjerrin nga plani i tregtimit. Pra, që në vendosjen e një tregtie supozohet që ti ë uh, ty të janë plotësuar konfluencat, konfirmimet ë uh, të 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 është dhënë konfirmimi si pas strategjis ti ë si të themi ndihesh mirë në atë tregti dhe e vendos atë tregti. Por në momentin që vendos futet në lojë një faktor tjetër që është frika se mos dalë shumbje, është e, lakmia që ti e gjesh profitet më shpejt ë ose e, për shembull është lakmia kur ti shton akoma më shumë pozicione. Pra ti bën skenar për shembull që ë uh, me mendjen tënde që merketi do shkojë akoma më shumë në në të kundërtën tënde. Dhe çfarë bën rictop losing ose bën overtrading, pra shton pozicione në në minus. Ajo çka duhet të bëjmë që në vendosje në trektisë është që të lejojë marketin të bëjë atë që ka marketi ka për të bërë. Pra është një revizje që është e pa evitueshme, në qovë se do të kapë së të pluzin, ka për të kapë së të pluzin, si të arisë është ti nga 20 pips, 10 pips, pra ti thjeshtë e gabim në atë, në atë analizë, je gabim në atë parashikim. Dhe Të, të të shtosh pozicione ose të rrisësh stop loss stop lossin duke duke rritu uh, riskun që ti po merr për shembull ose duke uh, duke thelluar humbjen është njësoj sigurt ti edhësh për shembull uh, benzin zjarit <të> do marr më shumë pra që në momentin që ti e vendos tregtin lere marketin të bëj atë çka do të bëj ai. Nëse ai marketi do shkoj në stop losin tënd, do shkoj në stop losin tënd, ti je llogaritur me menaxhimin e riskut që edhe nëse të kap stop losin je ok. Pra e për balonat të humbje, mund ta rikuperosh atë humbje dhe mund të bësh akoma më mirë. Pra kjo është një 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 diçka që un doja të të trajtoja tjetër gjë është menaxhimi i tregtisë, pra mos nga mos ngatrojmë menaxhimin e tregtisë me këtë që sa po thash. Menaxhimi i tregtisë është për shembull vendosja e stop loss-it në break even ose heqja uh, për shembull e tregtive pjesë pjesë ndërkohë që je në profit, por që për shembull të shtosh ë duke duke menduar me veten, duke bërë skenar me veten që ajo do shkojë në drejtimin tënd, është e vdekur e këto fjalë të që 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 krijohen nga nga egoja dhe nga dhe nga jo profesionalizmi. Do të thën të shtosh vetëm që të kapësh lekë dhe të të bësh lekë të tjera thjesht prapër prapë po del nga plani tregtimi, nga menaxhimi i riskut lere marketin që ose ti e ke vendosur për shëmbull risk 1% për 2% profit për shëmbull nga 100 dolar 200 dolar je ok do i kapësh ato 200 dolar do shkosh në një trekti tjetër së është nevoja të shtosh aty në atë trekti pra të bazojsh vetëm në atë trekti dhe ti shtosh jo unë duat kap 600 jo unë duat kap 800 është, është, do me thënë këto këto skenare, këto veprime gjatë trektis, sidomos në, në zhvillimin e trektis, ku ti ose minus, ose plus, janë, janë shumë të dëmshme. Unë për para për shëmbu kam përdoru një, një praktik që thjesht vendosja e mbyllja, e mbyllja do me të në telefonin edhe has nuk e shikoj afare. Por që e pasht nevojshme pas që ta menagjoja trektin. Pra ta menaxhoj tregtinë është që në momentin që unë e shoh të arsyeshme që të vendos stop plusin në break even, e vendos stop plusin në break even. Nëse jam i kënaqur me një pjesë të profitit, eq një pjesë të, të, lotit. Por që të të bësh skenare të shtosh lotë ose të të të, të shtosh stop plusin po ashtu dhe të shtosh take profitin. Ti që në momentin që e ke menduar ata analizë e ke menduar që tek profiti im, im është këtu s'ke pse është tonë akoma lere të mbyllet ajo të të shkoj aty ku ka për të shkuar dhe më pas për në që vëse ke dashur që ta, ta zjasë si tek profit që është vendos një të tjetër të mirë do ka përsh pra përqindje pra, pra kjo kjo është idea këtu për për temën e e marketit. Mundohuni që të të ralloni domethën këto këto skenaret në kokë ose këto veprime që janë thjesht veprime dobësia aty sepse je në presion, je, je në stres, je je domethën je në frikë o do um do fitoj ë uh, kur je në profit thua nëse mua më më kthehet tregtia do e humb këtë profit e tjerë e tjerë. Pra këto skenare thjesht bëni punën si tregtar, mos mendoni shumë gjëra në kokë, pra bëni thjesht puna e tregtarit është që të vendosni tregti të jap do të them ta vendosja të tregti, ta di që e ka vendosur mirë dhe të japë i rezultatin. Nuk është puna e tregtarit, jo po do marr kaq, jo po do marr aq. Qofse e kam thënë dhe më përpara, në i shkoni me këtë mëndje, dështimi është të dera, shkur fare. Ok, më bëllim dhe me këtë video, besoj mesajji dhe ishte i qartë në këtë video, mundoni fillimisht ishi të bëni këtë praktikë të parën. Që në momentin që ti vendos një trekti, dojnë dhjesh që e ke menagjuar iskun apo jo në qovë se ti vendos një trektime me në risku nuk e ke frikin se do e unë basër sepse e di që e përbalon po në momentin që ti vendos një trekti i ja, ashtë me të risku do e kish mëndin aty do e kish në stres o bo më ka bisto plusin edhe tjera e tjera do dal ka që mbje, do dal a fitim jo ta asho jo të eqe tjera e tjera pra fillim isht vendosin një trektit me menagjim risku, mbyllën i telefonin, o dëshkojnë stop plus, o do shkojnë në në take profit. Dhe më pas duke e hequr, do të them si si ves këtë që që të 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 vendosësh pozicione të tjera e tjera ato që diskutuan problematikat, atëherë mundoni që ta shikoni me me plan tregtin ta menaxhoni duke vendosur stop loss-in break even, ose duke duke hequr domethën profite gjatë rrugës në në take profit.